Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore, do të ndiqni. Partia Demokratike i dërgoi prokurorisë dokumentat që sipas saj vërtetojnë se Agim Kajmaku u arrestua në Greqi për një shumë parash të falsifikuara. Basha paralajmëroi denoncime për kryebashkiak të tjerë socialistë. Edi Rama paralajmëron deputetët e kryebashkiakët e Veriut të kenë kujdes me personat e inkriminuar që mund të emërohen në poste drejtuese porosie veçantë për shkarkimin e drejtorëve rajonal në Shkodër. Shpallen listat e kandidatëve fitues në universitete, fakultetet nisin me 2 shtator regjistrimet, ndërsa edhe këtë vit tarifa e shkollimit do të jetë e përgjysmuar për studentët. Mirëmbrëma, ndër të tjera në Ditari në orës 19 do të ndiqni. Brazili refuzon paratë e ofruara nga vendet e G7-s për zjarret në Amazon. Samiti i vendeve më të industrializuara u mbyll me shpresën për zbutje të tensioneve me Kinën dhe Iranin, por pa rezultate konkrete. 3 ndeshje brenda një jave, ky është ritmi me të cilin ka nisur kategoria superiore në vend, e gjitha kjo për shkak të kualifikueseve për Euro 2020 në muajin shtator. Partia Demokratike dërgoi në prokurori disa dokumenta që sipas opozitës tregojnë se Agim Kajmaku, kryebashkiaku i Vorës, u arrestua në Greqi për një shumë parash të falsifikuara në emrin Jorgo Toro. Prova më e fortë sipas opozitës është se pasaporta e personit të arrestuar ka të njëjtin numër me atë të Agim Kajmakut. Pas nisjes së denoncimeve në adresë të Agim Kajmakut nga Partia Demokratike, Prokuroria e Përgjithshme i kërkoi Selis Blu materialet dhe dokumentet që vërtetojnë problemet e kryebashkiakut Vorës me drejtësinë greke. Partia Demokratike i është përgjigjur kësaj kërkese, duke i dorëzuar prokurorisë 2 dokumente. Dokumenti i parë përmban vendimet e prokurorisë dhe gjykatës greke në lidhje me Kajmakun. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi citoi për mediat një pjesë të vendimit të zbardhur të gjykatës greke. Se shtetasi i arrestuar për krimin që dënohet me jo më pak se 10 vjet është shtetasi shqiptar Jorgo Toto, që posedon pasaportën me numër Z01484997. Dhe për të përforcuar argumentin e Partisë Demokratike se Agim Kajmaku dhe Jorgo Toto janë i njëjti person, sipas Gazmend Bardhit, vlen dokumenti tjetër i dorëzuar në prokurori, ai nga sistemi TIMS. Sipas sistemit shtetëror TIMS, Agim Kajmaku, që është eksaktësisht personi që shikoni në foto, kur ka patur emrin Jorgo Toto, i datëlindjes 6/7/1971, i biri i Imer dhe Magje, ka qenë posedues eksaktësisht i pasaportës me numër Z01484997. Këto, sipas Partisë Demokratike, janë prova të pakontestueshme se Kajmaku është subjekti i dekriminalizimit. Agim Kajmaku, kryebashkiaku i Vorës, që u zgjodh në 30 qershor, publikoi një foto nga pasaporta që sipas tij provon se ai ka kaluar kufirin me Greqinë në qershor të këtij viti. Foton e dokumentit që Kajmaku pretendon se është pasaporta e tij, ai e shoqëron me një mesazh në rrjetet sociale: "Ja ku e kam që kam hyrë dhe kam dalë nga Greqia para se të dilte emri kandidat. E vërteta ime do të vërtetohet siç e kam thënë, por jo nga limoni i shtrydhur i Partisë Demokratike, por nga autoritetet. Unë s'jam arrestuar dhe s'jam dënuar në Greqi, po kam bërë punë me emër tjetër si të gjithë shqiptarët", shkruan kryebashkiaku i Vorës, të cilin demokratët e akuzojnë se u kap me para false në Greqi, por i shpëtoi drejtësisë greke duke përdorur një emër tjetër. Kreu Demokrat Lulzim Basha paralajmëroi denoncime të tjera për të zgjedhurit socialist që sipas tij kanë të shkuar kriminale. I pyetur për rinisjen e protestave, Basha deklaron se aksioni do të vijojë dhe paralelisht qytetarëve shqiptar do u prezantohen dhe zgjidhjet që ofron opozita. Lulzim Basha paralajmëron publikimin e të tjera dokumentave për të shkuarën kriminale të tjerë kryebashkiakëve socialistë dal nga 30 qershori. Partia Demokratike po shqyrton të gjitha rastet, bëhet fjalë për 10 individ me rekorde kriminale të garuar nga Edi Rama, të kandiduar nga Edi Rama, sigurisht nuk janë as kryebashkiak as këshilltar, janë pjesë e një procesi antikushtetues. Kreu i PD-s akuzon prokurorinë se po hesht para provave të paraqitura nga PD
Si për reagim Kajmakun e Vorës, ashtu dhe për Valdrim Pjetrin e Shkodrës. Megjithatë, pas pushimeve të verës, shtatori do të nisë intensivisht për Partinë Demokratike. Opozita ka vazhduar gjatë gjithë verës aksionin e saj, duke përfshirë protestat, dhe do të vazhdoj të bëjë njëjtën gjë. Por, së bashku me qytetarët shqiptar, opozita, përveç protestave që do të jenë edhe më të mëdha, edhe më të fuqishme, në një situatë që është edhe më e vështirë, edhe më e pakapërditshme për njerëzit, siç është kjo sot me ekonominë në gjendje krize totale, me buxhetin e vjedhur e të grabitur, me taksat e të rritura edhe më shumë, që parashikojnë dhe parathon protesta edhe më të fuqishme. Paralelisht me këto do të fokusohemi edhe më shumë në zgjidhjet që do t'ju ofrojmë shqiptarëve. Gjetjet e investigimeve mbi të shkuarën jo të pastër të kryebashkiakëve socialist po i paraqiten faktorin ndërkombëtar. Për rreth 2 orë në zyrën e Lulzim Bashës ishte nënkryetaria e CDU-s CSU-s gjermane e më pas ambasadori austriak. Komunikim i cili vazhdon intensivisht në mënyrë pothuajse të përditshme dhe do të vazhdoj edhe në ditët dhe javët në vijim. Por si do të reagoj PD përkundrejt zgjedhjeve të pjesshme që duhet të mbahen për të plotësuar vakancat që u krijuan si pasojë e denoncimeve të saj. QZ-ja mund të bëj zgjedhje edhe në Vietnam, kështu siç kanë shkuar punët, por QZ-ja nuk ka asnjë tagër të organizojë një proces kur i teket dhe si i teket, por duhet të ndjekë dhe të zbatojë kushtetutën dhe dekretin e presidentit. Kryeministri Rama mblodhi në Lezhë pranë një kompleksi turistik grupin koordinues për qarqet e veriut vendit. A dy CNN mësoi se nisur dhe nga rasti Valdrim Pjetrit, Rama ka kërkuar që të bëhet më shumë kujdes me kandidaturat në çdo nivel me qëllim që të preken nga ligji i dekriminalizimit, ndërkohë që ka shpjeguar se ky ligj do të ketë edhe disa ndryshime për të zgjatur afatet e verifikimeve. Ndërkohë Rama ka urdhëruar shkarkimin e shumicës së drejtorëve rajonal në Shkodër. Kryeministri Edi Rama i mbylli pushimet dhe nisi punën duke thirrur në mbledhje grupin koordinues për veriun, ku përfshihen drejtuesit politik, deputet të zonës dhe kryetarët e bashkive të qarqeve Lezhë, Kukës, Dibër dhe Shkodër. I shqetësuar pas rastit të Valdrim Pjetrit, i cili u dorëhoq pas akuzave të Partisë Demokratike së zhdërnuar në Itali, kryeministri Edi Rama i ka kërkuar drejtuesve të veriut të bëjnë kujdes me emrat e kandidatëve për çdo postë që të mos preken nga dekriminalizimi. Me dorëheqjen e Pjetrit, Shkodra nuk kishte në këtë takim as kryetarin e bashkisë dhe as drejtuesin politik, por zvendësimi i tij nuk është prekur në mbledhjen prej 2 orësh të drejtuar nga Rama. Shkodra, Lezhë, Kuksi janë bashki që janë drejtuar më herët nga opozita dhe pikërisht ky fakt ka qenë në fokus të takimit. Shefi i qeverisë ka përsëritur kërkesën që të mos ketë largime të punonjësve të kualifikuar nga bashkitë, por nuk do të shpëtojnë ata që kanë abuzuar. Burimet e A2 CNN thanë gjithashtu se pas një serie denoncimesh në portalin Shqipëria që duam, do të ketë shkarkime të drejtuesve të institucioneve në Shkodër. Rama ka urdhëruar që të procedohet shpejt me përzgjedhje në nënkretarëve të bashkive, një prej të cilëve, me kërkesë të kryeministrit, duhet të jetë patjetër grua. Në mbledhje me drejtuesit socialist të veriut, nuk mungoi sërish deputeti i Partisë Social-Demokrate Tom Doshi, pavarësisht polemikave ndër radhët e socialistëve për rolin e tij në emërimet e drejtuesve në veri të vendit. Me këtë takim, socialistët të nisin një agjendë intensive pune për partinë e tyre që do të vijojë me zgjedhjet e brendshme për të përfunduar me kongresin e partisë pas kapërcimit të viteve. Takimi i radhës në kalendarin e PS-s është pasdite në kësaj të mërkure, kur në orën 18 Edi Rama do të mbledh kryesinë e Partisë Socialiste. Me ngritjen dhe funksionimin e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe të byros kombëtare të hetimit, askush nuk do të jetë më mbi ligjin, thot ambasada amerikane në Tiranë. Në videon e radhës, ku shpjegon mënyrën se si do të funksionojë byroja kombëtare e hetimit, ambasada shpreh bindjen se bosët e krimit të organizuar do të japin llogari dhe do të përballen me drejtësinë. Byroja kombëtare e hetimit është njësia hetimore e SPAK, një institucion i ri, i pavarur dhe i papolitizuar kushtetues, detyra e cilit është ndjek penalisht korrupsionin, krimin e organizuar dhe krimet e kryera nga zyrtarë të nivelit lartë, thuhet në postimin e ambasadës. Video sqaron se BKH është e ngjashme me FBI-n amerikane, e cila heton krimet nivelit të lartë në Shtetet e Bashkuara. Hetuesit e këtij institucioni do të trajnohen në Akademinë e FBI-s në Virginia. Ligji mbi SPAK-un po ashtu kërkon që një komision ndërkombëtar të mbikëqyrë trajnimin dhe përgatitjen e hetuesve të byros kombëtare.
Merr fund ankthi të rinjve që presin të hynë në universitete. 4 fakultetet më të kërkuara të Universitetit të Tiranës shpallin listat e kandidatëve fitues. Në 2 shtator hapen regjistrimet, ndërsa edhe këtë vit tarifa e shkollimit do të jetë e përgjysmuar për studentët. Shkollat e larta shpallin listat e fituesve një javë para regjistrimeve. Fakulteti Ekonomisë, Drejtësisë, ai Shkencave Sociale dhe Gjuhët e Huaja i kanë dhënë fund të ankthit të kandidatëve aplikues. 4 dekanët informuan se listat emërore do të jenë në faqet e fakulteteve deri në fund të gushtit, ndërsa në 2 shtator nis regjistrimi i raundit të parë. Ajo që bie në sy edhe këtë vit është mesatarja e lartë e kandidatëve që kanë zgjedhur degët e ekonomisë dhe drejtësinë. Maturantët deri në datën 30 gusht do t'i shohin rezultatet e shpallura, nga data 31 gusht deri 1 shtator shpalla rezultatet e ankimimeve dhe raundi i parë fillon në datën 2 shtator deri në 15 shtator. Të mos shqetësohen që fazën e parë apo të dytë nuk e shohin veten fitues. Të presin sepse shpërndarja e më të mirëve do të bëjë që të vijë radha në fazat e tjera. Për herë të parë në degët e ekonomisë, leksione do të zhvillohen edhe në gjuhën angleze, ndërsa Fakulteti Drejtësisë këtë vit nis aplikimin e sistemit 5 vjeçar. Sot ne kemi një sfidë që do ecim me 2 programe paralel, me programin e vjetër bachelor master dhe me programin e ri që fillojnë studentët që hynë për herë të parë si vjet, master integruar 5 vjeçar dhe në përfundim të këtij programi studentët dalin të plotësuar me program të plot të masterit në drejtësi, duke u dhënë hapësirë më të madhe këtij brezi për tregun e punës. Nëse në ekonomi dhe në drejtësi, nota mesatare e fituesve i afrohet 10-ës absolute, në degët e shkencave sociale dhe gjuhët e huaja, kandidatët janë me mesatare mbi 7.5. Drejtuesit e 4 fakulteteve konfirmuan se edhe vitin e ri akademik, tarifa e shkollimit do të jetë e përgjysmuar për studentët dhe vlera e zbritur do të mbulohet nga qeveria. Shtohen kontrollet mbi bizneset e tregtimit karburanteve pas shpërthimit të pak ditëve më parë në një pikë në aksin rrugor Lezhë-Laç. Specialistët po orientojnë punonjësit e karburanteve se si të veprojnë përpara ndalimin e ngjarjeve të rënda. Këto janë pasojat e shpërthimit të një pike karburanti në 24 gusht të këtij viti. Ngjarja ndodhi në superstradën Lezhë-Laç, ku plagosën 7 persona, mes tyre 2 vajza të mitura. Jahona e shpërthimit duket se ka ndikuar në rritjen e masave të sigurisë në subjektet e tregtimit me pakicë të karburantit dhe gazit të lëngshëm. Në Tiranë vijojnë kontrollet nga sektori i inspektimit dhe parandalimit të zjarreve. Komisare Arjana Ahmetaj këshillon punonjësit. Në rastin kur vjen automjeti, një nga detyrat e para është që duhet fiki motorin. Duhet fiki celularin, në asnjë mënyrë nuk duhet të komunikoj me celular, sepse kjo çfarë bën? Nëse kemi rrjedhje të gazit, kjo krijon eksplozion. Patjetër një masë shumë e rëndësishme është edhe fikja e duanit. Por a janë ndërgjegjësuar drejtuesit e automjeteve për këto masa sigurie? Pjesërisht janë të ndërgjegjshëm. Thirrja më tepër ke këto tritë, çunat e ri dhe gocët e reja, mos majt cigare, celular në përdor. Se pjesa dërmuese, mosha e thyme nuk përdor as celularin as cigaren, është ndërgjegjësuar se e ka brumin që nga koha. Momentalisht autoritetet shtetërore janë të fokusuara te kontrollet për cilësinë dhe dokumentacionin e pikave të karburanteve, por ngjarja e Lezhës duket se ka ndërgjegjësuar instancat përkatëse. Të tilla shpërthime të fuqishme nuk ishin regjistruar që në vitin 2017, kur në Golem u kaput një kabull i energjisë elektrike dhe shkaktoi dëme të shumta materiale. Aksioni në tregun e karburanteve do të shtrihet drejt konsumatorëve më të mëdhenj të tregut në fushën e ndërtimit, prodhimit, transportit dhe tregtisë. Vendes kryeministri Erion Braçe u ka lënë atyre afat deri në fund të shtatorit për të certifikuar depozitat dhe pajisjet e tjera. Qeveria ka lançuar fazën e re të aksionit kundër informalitetit në tregun e hidrokarbureve. Kontrollet tashmë do të zhvendosen drejt konsumatorëve më të mëdhenj të karburanteve në vend, që zën 40% të këtij tregu dhe zotrojnë depozitat e tyre. Bëhet fjalë për kompanitë e mëdha të ndërtimit, bëhet fjalë për kompanitë e mëdha të ndërtimit të rrugëve, bëhet fjalë për kompanitë e mëdha të prodhimit
të materialeve të ndërtimit dhe transportit të materialeve të ndërtimit, ashtu siç bëhet fjalë për kompanitë e mëdha të distribucionit, pra të ofrimit të shërbimeve, veçanërisht në tregti, bëhet fjalë për kompanitë e mëdha, jo vetëm të distribucionit, po edhe të prodhimit, veçanërisht kompanitë që prodhojnë në krahun tjetër produkte të ndryshme, të cilat zotrojnë depozita brenda ambienteve të tyre, dhe që për fat keq, sot që flasim, janë depozita të pacertifikuara nga autoritetet ligjore. Numri 2 i qeverisë ka reaguar edhe për disa vendime gjyqësore për heqje të bllokimeve të vendosura nga institucionet për subjektet e kapura me shkelje. Për secilin nga këta gjyqtarë, për secilin nga këto çështje, kanë kërkuar KVKP-s, organeve të vetingut, po edhe operacionet ndërkombëtar të monitorimit, KLG-s, të ketë në vëmendje veprimtarinë e secilit prej tyre gjyqtarëve, me qëllim që në momentin që secili prej tyre do të paraqitet për këtyre organeve, këto çështje kanë atje dhe të jenë pjesë e diskutimit për secilin prej tyre. Në lidhje me incidentin ku shpërtheu një pikë karburanti në rrugën Lezhë-Laç, Braçi deklaroi se do të mbajnë përgjegjësi të gjithë inspektorët apo entët e tjerë që kanë lëshuar vërtetimin e sigurisë. Italianët, francezët dhe britanikët kanë qenë vizitorët më të shpesh të zonës së dërmiut në jug të vendit gjatë këtij sezoni veror. Operatorët turistik vendas deklarojnë se gjithsesi këtë verë është regjistruar një rënje si e pushuesve vendas, por edhe të atyre të huaj. Dërmiu është një nga plazhet e rivierës shqiptare që është vizituar më së shumti nga turistë të huaj këtë sezon veror. Italian, francez dhe britanik kanë shijuar plazhet e dërmiut, por edhe bukuritë natyrore të ndërthurura mes maleve dhe bregdetit. Na pëlqen me të vërtet ky vend, është shumë bukur, malet, plazhi, uji është shumë i pastër dhe njerëzit janë shumë pozitiv këtu. Jam nga Shqipëria, po jetoj në Itali. Kam zgjedhur Dërmin se është një vend shumë i bukur, ka njerëz shumë të mirëfilësur, dhe atje ku jam flas gjithmonë për Shqipërinë, sidomos për Dërmin, se ndihem shumë mirë. Ka vend me shumë njerëz të rinj, për çdo moshë, argëtohesh, ka çdo gjë. Viti i tretë që vi në Shqipëri. Është një vend i bukur, ku rrihet të rehat, njerëzit të mirë, është një oazë i vërtet. Sipas guidave turistike të zonës, këtë vit ka patur një numër të shtuar të turistëve britanik, të cilët e kanë vizituar dërmiun kryesisht para sezonit veror në muajt maj-qershor. Vetëm në muajin maj ka pasur mbi 4.000 turistë të huaj, sidomos anglez. Edhe në qershor ka pasur përsëri shumë turistë të huaj, ka ardhur në Shqipëri, sidomos për dërmiun, ka vende fantastike, shumë të bukura për të vizituar. E veçanta e këtij viti në Dërmi është fakti që ka patur më së shumti vizitorë të huaj se sa vendas, ndikuar kjo ndoshta edhe nga çmimet, që nuk janë të përballueshme për shumicën e qytetarëve shqiptar. Fushata për zgjedhjet e parakohshme në Kosovë do të zgjasë 10 ditë. Fushata do të nisë më 25 shtator dhe do të mbyllet në 4 tetor. Partitë politike kanë kohë deri në 30 gusht, ndërkohë për shpalljen e koalicioneve. Ndjekim deklaratën e kryetares së Komisionit të Zgjedhjeve, Valdete Daka. Fushata zgjedhore fillon me 28, me 25 shtator, përfundon me 4 tetor. Aplikimi për regjistrim si votues jashtë Kosovës fillon me 30 gusht, përfundon me 10 shtator. Mbështetje unanime nga Këshilli i Përgjithshëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kandidaturën e Vjosa Osmanit si kryeministre. Kryetari i partisë Sa Mustafa kërkoi përkraje maksimale për të edhe për gjatë fushatës zgjedhore. Vjosa Osmani mori mbështetjen unanime të Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s për kandidaturën e kryeministres së Kosovës. Kryetari i Lidhjes Demokratike Sa Mustafa kërkoi përkrahje maksimale për Vjosën, si gjatë fushatës zgjedhore, ashtu edhe si kryeministre e ardhshme. Përpos falënderimit, kërkoj të gjithëve që ta përkrahin maksimalisht edhe në fushatë, edhe ta përkrahin edhe kur të vinë pozitën e kryeministre, sepse ka mjaftë punë. Kandidatura e Osmanit u prit me reagime pozitive në Kosovë, duke qenë se bëhet fjalë edhe për rastin e parë që një grua kandidohet për këtë post.
Ende pa u shpallur data e zgjedhjeve, e madje para se të shpërndajë parlamenti, partitë politike nisën bisedimet për krijimin e koalicioneve të reja parazgjedhore. Nisma Social-Demokrate e Kosovës dhe Aleanca Kosova e Re do të garojnë së bashku me kandidat për kryeministër Fatmir Limajn. Më herët AK-ja e Ramush Haradinaj dhe PSD-ja e Shpend Ahmetit zyrtarizuan koalicionin mes tyre. Me vendim të presidentit Hashim Thaçi, zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë do të mbahen në 6 tetor. Samiti i vendeve më të industrializuara në Biarritz të Francës u mbyll me shpresën për zbutje të tensioneve tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës dhe rinisjen e dialogut me Iranin. Megjithatë, përpos fjalëve, rezultate të prekshme nuk pati. Në një konferencë të zhvilluar në mbyllje të samitit 3 ditor të G7-s në Biarritz të Francës, presidenti amerikan Donald Trump dhe i francez Emmanuel Macron folën për unitet, pavarësisht mosmarrveshjeve që u manifestuan për çështjen tregtare, Iranin apo taksën digjitale. Kreu i Elizesi hapi rrugën një zgjidhje të mundshme diplomatike mes Washingtonit dhe Iranit, lidhur me ujdinë bërthamore të 2015-s, duke kërkuar zhvillimin e një takimi mes presidentëve të dyja vendeve. Kemi krijuar kushte për këtë takim dhe gjithashtu një marrëveshje. Nuk dua të tregojmë inzituar, por mendoj se kjo është diçka që i vë kapakun për shkallëzimit të tensioneve dhe që na lejon të arrijmë objektivat që po kërkojmë. Presidenti Trump nuk konfirmoi nëse do të ketë një takim së shpejti, por tha se nëse Irani ndryshon qëndrim, takimi ishte i mundur. Ne nuk po kërkojmë ndryshim të udhëheqjes në Iran. Një gjë e tillë nuk ka funksionuar. Ne duam që të mos ketë armë bërthamore dhe mund të arrijmë në një kohë të shkurtër. Më herët Trump hodhi poshtë zërat për tensione të mundshme mes tij dhe Emmanuel Macron, pasi ai u takua të dielën me ministrin e jashtëm iranian Muhammad Javad Zarif. Ai tha se i kishte dhënë kreu të Shtëpisë së Bardhë miratimin për vizitën e ministrit iranian, por në një konferencë për shtyp, presidenti francez tha se vetëm e kishte informuar homologun amerikan. Pavarësisht të zbutjes së retorikës lidhur me Iranin, samiti përfundoi me shumë pak rezultate të rëndësishme për shkak të ndasive të mëdha kryesisht mes Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve. Brazili refuzon paratë ofruara nga vendet e G7-s për zjarret në Amazon. Vendimi vjen pas përplasjeve në distancë mes Macron dhe Bolsonaros, jo vetëm për çështjen e Amazonës, por edhe për gruan e presidentit francez. Qeveria braziliane tha se do të refuzojë ofertën për ndihmë nga vendet e G7-s për luftën kundër zjarreve në pyjet e Amazonës. Presidenti francez Emmanuel Macron, i cili organizoi samitin 3 ditor që u mbyll të hënën, tha se $22 milion do të lëvroheshin menjëherë. Zyrtarët brazilian nuk e arsyetuan vendimin për të refuzuar paratë, por presidenti Jair Bolsonaro ka akuzuar Francën se e trajton Brazilin si koloni. Duke komentuar ofertën e G7-s, shefi i kabinetit të Bolsonaros, Onyx Lorenzoni, u shpreh: Ju falenderoj, por ndoshta paratë janë më të rëndësishme për të ripyllëzuar Europën. Macron nuk arrin dot të parandalojë një zjarr të parashikueshëm në një kishë që është pjesë e trashëgimisë botërore dhe kërkon të na jap neve leksione. Një numër rekord zjarresh vazhdojnë të digjen në Brazil, kryesisht në Amazon, sipas agjencisë për kërkimet hapësinore në vend. Më herët Bolsonaro ishte shprehur se qeveria nuk i kishte resurset për të luftuar flakët, ndërsa kritikët e akuzuan se retorika e tij antiambientaliste kishte ndikuar në përkeqësimin e shpyllëzimit. Organizata Greenpeace në Francë tha se reagimi i G7-s ndaj krizës kishte qenë i papërshtatshëm, duke konsideruar përmasat e katastrofës. Aktori Leonardo DiCaprio premtoi se do të dhuronte $5 milion për Amazonën, ndërkohë që 7 vendet më të industrializuara të botës ofruan 20 milion. Bolsonaro dhe Macron po përplasen për javësh për çështjen e Amazonës. Sherri në distancë u zhvendos edhe në plan personal, kur kreu i Elizes tha se gratë braziliane duhet të ndiheshin të turpëruara nga presidenti Bolsonaro, i cili u tall në rrjetet sociale me bashkëshorten e Macron, Brigitte. Gjob prej $572 milion kundër kompanisë amerikane Johnson & Johnson, giganti farmaceutikës, cilësohet përgjegjës për krizën e varësisë ndaj opioideve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Giganti amerikan i farmaceutikës Johnson & Johnson duhet paguaj një gjob prej $572 milion, pasi sipas një gjykate të Oklahomës ka nxitur epidemi varësie ndaj opioideve, duke promovuar në mënyrë agresive qetësuesit e fortë.
Sipas gjykatësit Tad Balkman nga konteja e Cleveland, kompania farmaceutike ka ndërmarrë një fushat cinike dhe të gënjeshtërt për të shitur opioidet si drogë magjike. Kriza opioideve është një kërcënim i rrezikshëm për qytetarët e Oklahomës. Marketingu dhe promovimi keqorientuesit Johnson & Johnson komprometuan shëndetin dhe sigurinë e mirë e qytetarëve të Oklahomës, duke shkaktuar një krizë të vërtetë që tregohet nga shifrat alarmante të varësisë, vdekjeve nga midoza dhe problemet tek të sapolindurit. Johnson & Johnson është kompania e parë farmaceutike që i nënshtrohet një procesi gjyqësor për varësinë nga qetësuesit në SBA, ku vetëm në vitin 2017 u shënuan mbi 70.000 vdekje për shkak të mbidozës. Gjykata e Oklahomës kishte si qëllim të siguronte një dëm shpërblim për kurat që u janë nënshtruar mira përdorues të lëndëve narkotike, për një total prej 17 miliard dollarësh, por në fund shifra rezultoi shumë e ulët. Kompania farmaceutike shënoi një rritje prej 4% në bursë, pikërisht për faktin se pritej një dënim më i rëndë. Megjithatë, përfaqësues të Johnson & Johnson kanë thënë se do të apelojnë vendimin. Mirë, flasim për sportin tani. 3 ndeshje brenda një jave, ky është ritmi me të cilin ka nisur kategoria superiore në vend, diçka as pak favorizuese për klubet në një kohë kur edhe temperaturat mbeten ende të larta. E gjitha kjo për shkak të ndeshjeve të kombëtareve, të cilat do të zhvillojnë kualifikueset e radhës për Euro 2020 në muajin shtator. Federata shqiptare kërkon që të mos ketë shtyrje të afatit përfundimtar për mbarimin e kampionatit dhe për këtë si rrjedhoj duhet sakrifikojnë skuadrat e vendit. Kategoria superiore vijon ndërkohë me takimin e parë për javën e dytë midis Tiranës dhe Utës. 24 orë më vonë Vllaznia do të udhtojë drejt Ballshit për të përballur me Bylisin. Laçi do të presë Skënderbeun, luftëtari do të sfidojë kampionët e Partizanit, ndërsa takimi tjetër do të jetë ai mes Flamurtarit dhe Kuksit. Kampionët e Partizanit përballen me luftëtarin në javën e dytë të superiores. Të kuqt kërkojnë të harrojnë humbje ndaj Kuksit dhe kjo vetëm nëse dalin me pikë të plota nga ky takim. Për trajnerin Lerda nuk do të jetë as pak e lehtë përballë Gjirokastritëve. Pas nisjes së dobët të kampionatit, kampionët e Partizanit përballen me luftëtarin. Objektivi është një: rikthimi i besimit dhe 3 pikët që do të linin pas humbje ndaj Kuksit në javën e parë. Trajneri Lerda e sheh të vështirë përballjen ndaj luftëtarit pavarësisht problemeve të Gjirokastritëve. Partite difficili. E dim që na pret një ndeshje e vështirë ndaj luftëtarit në transfert. E kemi harruar humbje ndaj Kuksit. Nuk mendoj se kemi presion, jemi të qetë. Me presion shpesh ndodhin gjëra jo të këndshme. E pash ndeshjen e kundërshtarëve ndaj Tiranës dhe të them të drejtën ishte një ndeshje e çuditshme. 30 minutat e para luftëtari bëri një lojë shumë të mirë. Fitoria në Gjirokastër është një mollë ndaluar për Partizanin. Të kuqt nuk fitojnë në këtë transfert prej 22 vitesh. Tekniku italian është vënë në dieni të kësaj statistike, por mendon se ka ardhur koha që kjo tabu duhet thyer. Ka mësuar rreth këtij bilanci negativ. Ne urojmë dhe duam ta thyejmë këtë tabu negative sepse kemi nevojë për pikë. Sapo ka nisur kampionati, jemi një grup i ri dhe duhet kemi besim dhe qetësi për të arritur atje ku duam. Ndërsa e ka nisur kampionatin me një 3 pikësh ndaj Laçit, Vllaznia kërkon të ruajë vazhdimsinë përballë Bylisit dhe ndeshjes tjetër atë ndaj Tiranës. Numri 1 i stolit Shkodran kërkon të mbajë skuadrën me këmbë në tokë, ndërsa shprehet se objektivat do të mund të vendosen vetëm pas 6 muajve. I see the team is Bylis. E kam parë Bylisin, kemi marrë informacion për ta dhe kemi bërë analizë. Është skuadër e mirë. Luajnë me të njëjtin sistem dhe kanë një trajner të mirë. Nëse do të marrim pikë edhe ndaj Bylisit apo Tiranës në ndeshjen pasardhëse, atëherë kjo do të na ndihmojë të punojmë më të qetë në të ardhmen, duke parë që kemi një ndalesë prej 15 ditësh. Kjo është e rëndësishme. Nëse Vllaznia do të luftojë për të mbijetuar apo për të arritur një vend në Kupat e Europës, kjo do të shihet pas 6 muajsh, sepse unë nuk jam një parashikues, po përpiqem të implementoj filozofinë time të futbollit dhe falsotit kam të bëj me lojtar shumë të mirë dhe inteligjent. This player is a very intelligent player. Lojtar që kam fatmirësi. He's good player. Europa po përballet me një verë të pazakontë si pasojë e ritmeve të shpejta të ngrohjes globale. Ndryshimet klimatike sipas raporteve botërore do të sjellin krizë për ushqimin dhe ujin. Ndryshimet klimatike çdo ditë janë të pranishme me ngjarje të motit ekstrem, me ndryshime në tokë, oqean, ajër dhe burime ujore. Por më i rëndësishëm është fakti se ndryshimet e klimës rrezikojnë burimet e ushqimit dhe ujit të pishëm, duke cënuar jetën në tokë. Për te shkencës së komplikuar të klimës,
faktet janë të thjeshta. Ngroja globale me 1.5 gradë Celsius që nga shekulli i kaluar e deri në ditët e sotme ka sjellë ndryshime të dukshme të klimës globale. Në 2 dekadat e fundit, ndryshimet e klimës dhe moti ekstrem kanë sjellë degradimin e tokave në masën 46% të sipërfaqes totale të globit. Degradimi i tokës ka paksuar sipërfaqet e mbjella me drithra, ka dëmtuar florën dhe faunën nga akujt e Arktikut e deri në pyjet e Amazonës, nga stepat e Siberis në ishujt e paqësorit. Në këto kushte, e ardhmja sjell varfërim të botës bimore, duke ndikuar në paksimin apo zhdukjen e llojeve të specieve të gjalla. Qeveritë dhe Kombet e Bashkuara janë dakordsuar të luftojnë ngrohjen globale, duke firmosur marrëveshje, duke ndërmarrë angazhime, por ritmet e ngrohjes globale po duken të jenë më të shpejta se firmat dhe marrëveshjet. Shohim edhe një herë bashkë titujt kryesorë të edicionit. Partia Demokratike i dërgoi prokurorisë dokumentat që sipas saj vërtetojnë se Agim Kajmaku u arrestua në Greqi për një shumë parash të falsifikuara. Lulzim Basha paralajmëroi ndërkohë denoncime për kryebashkiak të tjerë socialistë. Edi Rama paralajmëron deputetët e kryebashkiakët e Veriut kenë kujdes me personat e inkriminuar dhe që mund të emërohen në poste drejtuese, porosie veçantë për shkarkimin e drejtorëve rajonal në Shkodër. Shpallen listat e kandidatëve fitues në universitete, fakultetet nisin në 2 shtator regjistrimet, ndërsa edhe këtë vit tarifa e shkollimit do të jetë përgjysmuar për studentët. Brazili i refuzoi paratë ofruara nga vendet e G7-s për zjarret në Amazon. Samiti i vendeve më të industrializuara u mbyll me shpresën për zbutjet e tensioneve me Kinën dhe Iranin, por pa rezultate konkrete. 3 ndeshje brenda një jave, ky është ritmi me të cilin ka nisur kategoria superiore në vend, e gjitha kjo për shkak të kualifikueseve për Euro 2020 në muajin shtator. Këtu kemi mbritur në fund të ditarit të orës 19, përpara se të ndahemi, ju kujtoj edhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë në rrëfaqe. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.